Nëse do takoj Erion Braçe 20 vjeç, çfarë do t'i thoje? Shiko, kam dëgjuar këtu që thonë, nuk do i ndryshoja si që. Kështu, do të bëja të njëjtin gjë, do bëhesha prapë, do i thosha ti ekonomistë ti më ajo fare. Jeta vlen për ta ndryshuar edhe për të ndryshuar. Ti nuk mund të përsërisësh veten. Në këtë moshë që jam unë tani, duhet të rishpikësh veten. Jo të bësh të njëjtat gjëra. Dhe këtë dua ta them për vete dhe kush ta dëgjoj le ta dëgjoj. Po po them edhe një herë që jeta nuk të është dhënë për rikthime. Jeta të është dhënë për të ndryshuar e për të njohur veten tënde në kushte të tjera. Është themelore kjo gjë. Po të isha 20 vjeç, po do isha bërë një bujk shumë i mirë. Dakor, 20 vjeç do t'i thoshe të bëheshe bujk, po të takosh Erionin 80 vjeç sot. Çfarë do t'i thuash? Çfarë ti them? Çfarë ti them? Do i bilanc do bësh 80 apo? Po pse duhet bëj bilanc? Po çfarë do bësh? Pse duhet bëj bilanc? Po çfarë do bësh, bro? Shiko, kur ti arrin 80 vjeç, i ke të gjitha. Ke edhe rrudhat, ke edhe mjekën e bardh. Unë kam qenë tani, po ç'n si ka. Ke edhe mjekën e bardh, mjekrën e bardh, ke edhe më pak flok. I ke të gjitha shenjat që nuk janë për të mbushur me botox. Po i ke të gjitha shenjat për të treguar të gjithëve që ke jetuar. Ç'a vlerë ka bilanc? Kam qenë kaq legjislatura deputet, kam qenë se e kujtojnë akoma zëndës kryeministë, kam qenë kryetar i vëllazë, po më bëhet kot. Fare. Kto nuk ka rëndësi. Rëndësishme është që të kesh jetuar. Dhe të jetosh do të thotë të ndryshosh. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Të jetosh do të thotë që ti je shkaluar të gjitha. Edhe këto rrudhat që janë këtu, edhe që ke qeshur me lot, po edhe që ke qarë me lot. Edhe që ke ndenjur në hije, edhe që ke ndenjur në diell. Edhe që ke vuajtur dhimbjen, po edhe që je kënaqur pafund nga gëzimet. Edhe që ke parashikse unë e kam të vështirë që ta harxhoj qenien time për të urryer, po edhe që ke urryer, po edhe që ke dashur. E ke dashur me gjithë shpirtin edhe me gjithë pasionin e mundshëm. Kështu që si ia vlen fare të bësh një bilanc kur arrin 80 vjeç. 80 vjeç gëzoje jetën deri ditën e fundit që Zoti ka shkruar për ty.